Atëherë, si e keni parë akt akuzën që sot është ngritur ndaj jush? Me të drejtën, të morr parasysh sistemi i drejtësisë që është i kapur nga grupe caktune, që kanë lidhje me pikërisht me ata që kanë dëmtuar, por të kanë nuk më çudit as pak. Unë gjithmonë jam ballafaqur me ta, unë edhe atëherë kur kam dalë, edhe sa kam qenë PTK, kam qenë kundër ndalës projektin PTK-s, që ato projekte e kanë dëmtuar PTK. Ky dëm që është bërë që po çeket 9 milion, kjo është kurrë krahasim me dëmin që është bërë domthonë me ndalën e kësaj kontrate. Mund të flitet ndoshta me 100 milion dëm që është bërë, vetë fakti që e kanë ndalë këtë projekt që ka qenë një projekt që do të ofronte shërbime të avancuara në telekomunikimin e Kosovës. Ky projekt ndalja këtij projekti ka dëmtuar PTK edhe për domthonë konkuroj me kompani tjetër siç është Ipku edhe operator tjerë ekzistuese në Kosovë, që si un kam qenë kundër ndalës. A mund na bëni të ditur, zotri Haxha, për çfarë kontrate bëhet fjalë, për çfarë shërbimesh? Bëhet fjalë për kontratën e faturimit. Ky kishte qenë një projekt që kishte filluar një 2 vite para se të vijë në PTK. Kishte kaluar gjitha procedurat e prokurimit në rregull, bordi, prokurimi, drejtori i prokurimit kishte nënshkruar asnjë procedurë nuk kishte fjalë. Është bë, domethënë, edhe publikimi i dhënies kontratës në media pas dëmon publikimit edhe pas në shpimit kontratës nga dëmon gjithë dëmon thonë përfaqësues zyrtar legal në kompani tonë, atër ka intervenu qeveria gjë e se në emër të privatizimit për të kësë po e ndalë këtë projekt. Mi po është shumë interesant me o cekë të se ka pos kompani të caktune, cilat ka pos interesi të ullim lehen për të kësë dhe ta marin të abnish lije, me shmi matë lije, po në shkëm leju. Asa të shkëm leju, jemi njëti aj që kom qenë atyre, njëm prapi njëti. Kështu që me dëshirë, do të vijë atje, edhe me e thonë drejten, ky projekt, apo kjo akt akuz e hapë kutinë e Pandorës, se si është dëmtu për të këja. Kështu që une me dëshirë do të vijë, as pak shumë ka shqicu kjo akt akuz, se kjo do me thonë tash do të hapë edhe projekte tjera, se si e nalë, si bje fjole projekti fijeve optike. Kush e nalë i projektin e fijeve optike, edhe pse dëmtu për të këja, pse dëmtu shteti Kosovës. Kush e ka ndalë, zotri Haxha? Është që gjitha këto projekte e nënë nëmet dëgjohet të privatizimi për të kësë. Është përdojë privatizimi si alibi për me ullë blera për të kësë. Kur përdojë është përdojë privatizimi, prej kujtë është përdojë? Shqo, ata që kanë njëcu privatizimin, ata që kanë qenë mrapa në zhvillimin e strategjive e politikave strategjike për për të kënë, ata jenë qeveria Kosovës në atë kohë. Ata duhet me dëshmue që faktikisht projekte që ata kanë nëllë e kanë rritë lene për të kësë, jo dëmtuë. Mirë po, ta shë imaginane, ashtirë në privatizim për të kësë, ne me të privatizimit jenë dalë të projekte. A besoni ju që edhe masi dështimit të privatizimit, ende kompania cila kishte marrë këtë projekt ka ofru qasje edhe ka ofru, dhe më thonë, negociata që ta zhvillojnë projekte që mos tullet lera për të kësë, se ne s'ke mujtë japim shërbime. Dhe më thonë, s'ke mujtë japim shërbime, e përko edhe aparatur tjerë, do në ka një shërbime shumë atë avancune për shkak se për të kërë nuk ka po sistem të faturimit. Kë projekt do të fronte produkte të ashtuqyjtë nga konvergjente, do më thonë produkte të përbashta mes telefonisë mobile, broadband, internetet e kjënë gjona. Këta ka nëllë qeveria. Vendimet e qeverisë e ka një vlirë në për të kësë. Në gjykat, do shtë mirë qeveria, edhe ata që ka nëllë, do të kishin mirë që bëllë faqurin edhe publikisht, unë me dëshirë matë madhe kësha pasirë që këto seancët të jetë hapte, ta dëgjojnë dhe gjithë shqiptarët ku dhe që janë në botë, se kush ka punu me rritë të blirë të këmpanija dhe kush ka punu me u lene këmpanisë. Po seancët në Kosovë tash janë publike, kryesisht, dhe kur pëthoni zotri Haxha që do të hapet ku dhja Pandorës, pse s'është hapë ma herët nëse kemi pas fakte? Jo, që këtë fakte ka hapë tash, unë gjithmonë e kom thonë, ndërpreja projekt që nëse ke përcjellë intervjisa tona, unë gjithmonë kam bërti, nëse të muaj me thonë kështë, kam klidhë që mos me nënë të projekte. Ndërpreja projekteve e ka dëmtu vlerë në PTK-s. Që është interesant, këto projekte e nënë vetëm gjatë kohës time. Dhe më thonë, ma vonë është të ndu që gjësit lirohen, po projektet që ne kemi dizajnu mrena në PTK, aty mrena ka informacionit që jenë njopë, kompanive private ma vonë, edhe kjo është mirë ma investikuar, dhe të hapët edhe kjo. A kupton? Që nuk mundet një prokuror me tendencë, me ngrit akt akuzë, se sa herë dalë në televizionë që të bëjnë një shkrim publik, dhe me thonë për shëndrimit e mija rrëth për të kësë edhe rrëth qështë e komptare, a i me insistuar që me kusht me ngrit
një akt akuzë. Unë nësë jemi intervistu nga prokurorë, unë s'kom pas lidhe me këtë punë, asë këm ditë që ka ndë një proces ndaj mje. Parë 12 ditë e kam dhirë dokumentacione nga, dhe më thonë, nga institucionit Kosovës, që thotë asë nuk e më nërëtime, asë nuk kam akt akuzë, asë kam asë gjohë. Parë 12 ditë, jo me la. Që si tash, hudhët një akt akuzë nga një prokurorë që nuk e di, asë jemi intervistu nga e, asë nuk di, unë absolutisht me çfarë tendence ka ngritë prokurori këtë akt akuzë. Pra do t'i përgjigjeni në rast të ftesës për të ardhë, për të mbajtur seancat kur të nisin ato në gjykatë? Absolutisht, gjithmonë, që shumë në respektoj institucionet e shtetit edhe pse di si një pjesë t'yne në kapte nga politika, po prapë edhe ashtu ne duhet, që shumë ne duhet për dhe sakrificë për shtetin e Kosovës. Dikush e përjetu në këtë formë, dikush e ka përjetu më ndryshe. Unë e marë këto, se mosi në gjuhën anglisë struggle, për shtetin tim, është sakrificë për shtetin tim që e baj, e do të vijë atje. Si këmë proces të kalune, do mos që me një paftyrësit madhe, do mos këta ata që e mundu me na një losë, kanë dështue, do më thonë, edhe asë kërë s'ka marë përzishë, që mbi 11 vite janë, janë 11 vite që ne përsekutuemi këtë mirë, mirë po, unë prapo e marë si luft për lirinë e Kosovës, që nëse ke mujtë me luftu me pushë në Kosovë, që kjo është fushata edhe lufta me mbrojt PTK-n me mbrojtësionet e shtetit. Por zoti Hoxha, se cili person që potencialisht ka akt akuzë, thotë që po persekutohen. Mirë po me gjithatë dëmtimet të institucioneve publike të shtetit ka pasur që nga pas lufta. Këtë po e thonë edhe ju vetë. Unë në po thëmë që është 9 milion, në po thëmë që domi është maj ma shumë, unë në po thëmë që domi që e ka ndërprej është 91 milion, e ma tepër. Prokurori dhe mos ka dit asë me bërë lesim, asë akt akuzë ka dit me ngritë. Se domi që është bom, me këtë ndërprejet projektet, nuk është 9 milion, mund me tjetë edhe 100 milion. E kupton? Prandaj, unë e pajtonë e prokurorin që është bë dom, po kush e ka bë domin, prokurori, dhe më thonë në shërbin kujnë ashtë nuk e di, unë është me mërësu këto. Po kompanija kërë në kom menadju ka po suksesin matë madhë. Dhe më tash imaginane. Në kohën kërë në kom menadju ka qenë kompanija, dhe më në pikën matë nërë suksesit, kurse qaj dojtarë që ka punu ma shumëti, e dëshmën e fakte, a i përndjeket ende mas 11 viteve. A kupton? Ende 11 vite matutje. Pse kemi ngritë lejën e kompanisë.